I thot, të më kalojë koha. S'ka kalimit kohës. Koha është shumë e shtrejtë. Betohet Allahi në kohën, vel asri innel insane le fi khusr. Krejt njerëzit janë të humbur. Kush janë të humbur? Qaj që humb kohën. Qaj që humb kohën. S'kemi kohë. Në shkollë s'ka atë humbje kohës, në fakultet s'ka. Ne jemi në shkollë, vëllezërit e dashur. Prej në lindje deri në vdekje jemi në shkollë. Më tha njani hoxhë, sa vjet i kie? Tha 76 vjet. Që 76 vjet je tu shku te Allahu. Maja mend. Që 76 vjet jam tu shku te Allahu xheleshanuhu. Mandej, do të thotë se ve kifuhum innahum mes'ulun. Ndalni se ka të përgjigjet Ramadani. A do pitem? Çka do pitem? Por gjajt në jo. Ve men ja'mel mithkale dherretin khajran jerah, ve men ja'mel mithkale dherretin sherran jerah. Nëse kemi ba një vepër të mirë, sa zezi thojt ne i thomi, sa një materie, ma e vogël se ajo kemi të pyetemi. Edhe për të mirën edhe për të keqen, vëllezër të dashur. Që 600 vjet jam tu shkuar te Allahu, si shkojmë? Çfarë bagazhi kemi neve? Bagazh me islam apo bagazh tjera gjaja? Kemi kujdes, vëllezër të dashur.